Mirë më ngjesë në zonës të dashur. Sot, në Lëndën e gjuhës shqipe, do të marrim një dramë shumë të bukur, e cila titullohet Fantazma Tmerruese. Kjo dramë do të ndahet në 2 orë mosimore. Rezultatet e të nxënit dallon dramën nga të gjitha gjinitë e tjera të letërsisë. Lidh pjesën me filmat që ka parë, tregon shkurtimisht dhe me fjalë të thjeshta brendinë e pjesës, tregon emocionet që shkaktojnë personazhet me veprimet e tyre në dramë. Tani, do të mbyllni në sytë dhe do të dëgjoni me vëmendje kur mësuesja do të lexojë këtë dramë. Ju do të imagjinoni gjithçka. Fantazma Tmerruese. Autori: në kështjellën e Meg Adamit ishte një fantazme shpifur, qelbëse dhe e frikshme. Vizitori i fundit që pa ende dritet nga frika. Kur ai po vizitonte sallën e madhe, një hije gjatë dhe bardhë u derdhë mbi dysheme. U dëgjua një frymarrje zhurmshme dhe pastaj vrap një erë keqe padurueshme, si diçka e kalbur, që prej asaj dite asnjë këmb njeriu nuk shkel më në këtë kështjell. Madje as fantazmat e tjera nuk guxojnë të afrohen, por një ditë të bukur në atë vend erdhi një zotëri që quhej Sullivan, bashkë me një djalë të ri që ishte shoqërues i tij. Zoti Sullivan, dua të vizitoj kështjellën e Meg Adamit. A mund të më shoqërosh? Djali: e po ja, ato që thuhen për fantazmën janë shumë të frikshme. Zoti Sullivan: është shumë larg kështjella? Djali: sa të marrim këtë kthesën e fundit, pastaj duket nga larg. Zoti Sullivan: e po mirë, ktheu në fshat atëherë dhe hajde të më marrësh pas 3 orësh. Plaku Sullivan mori që të sish gajden, e fryu mirë e mirë dhe filloi të luante muzikë shumë të rejse. Me njëherë, një fantazmë si fladë i akullt erdhi rreth e përqark plakut. Fantazma: kush guxon të më shqetësoj? Zoti Sullivan: jam unë, fantazma, dhe nuk ke frikë nga unë? Zoti Sullivan: jo, fare, fare. Fantazma: por unë jam të mërsisht të shumtuar, jam më frikshmja nga të gjitha fantazmat. Zoti Sullivan: nuk më dukesh dhe aq keq. Fantazma: bu, bu, bu. Zoti Sullivan: ka fantazma më të frikshme se ti? Fantazma: si, pa më shiko mirë. Zoti Sullivan: nuk më dukesh shumë shumtuar. Fantazma: mos më gënje mua se gënjeshtari keq. Zoti Sullivan: po të isha që shumtuar dhe e frikshme, do t'ja kisha mbathur vrapit. Ja, shikoj veten me sytë tu. Plaku i vuri përpara një pasqyrë. Fantazma rëmbeu pasqyrën dhe e ktheu nga vetja. Uuuu! Dhe fantazma ja mbathi fluturimthi. Autori: Zoti Sullivan, që ishte i verbër, vazhdoi të binte gajtës ëmbël-ëmbël dhe fantazma u zhduk shumë larg, aq larg sa askush nuk e pa më kurrë. Çfarë është kjo pjesë? Kjo pjesë është një dramë. Po çfarë është drama? Drama është gjini e letërsisë e cila bazohet te dialogu dhe shkruhet për të luajtur në skenë. Në tekstin e dramës dallojmë fjalët e autorit, të cilat kanë karakter informues dhe shpjegues, si dhe personazhet, të cilat dialogojnë mes tyre. Të dashur nxënës, mësuesja do t'ju bëjë disa pyetje dhe këtyre pyetjeve ju do t'i përgjigjeni me gojë. Ju pëlqeu kjo dramë? Çfarë ju bëri më tepër përshtypje në të? Cili personazh ju la më tepër mbresa? Pse? Çfarë emocioni ju shkakton personazhi i fantazmës apo i plakut Sullivan? Do të lexoni disa e pjesën në heshtje derisa të kuptoni brendinë e saj. Pasi të ta lexoni, ju do të jeni në gjendje të më thoni përmbajtjen me fjalët tuaja në vetën e tretë, ashtu siç bëjmë gjithmonë dhe në klasë. Pres të dëgjoj përmbajtjen e pjesës nga të gjithë ju. Do të diskutojmë. Ky quhet një rrjet diskutimi dhe gjithmonë e kemi bërë këtë veprim tani. Nuk është diçka e re për ju.
A janë personazhet e fantazmave në filma të frikshme për ju? Po, ose jo dhe pse? Ju këtë përgjigje do t'a jepni në fletore duke dhënë mendimin tuaj po, ose jo dhe duke e argumentuar. Përfundimi. Personazhet e fantazmave në filma nuk në trembin, sepse ato s'na bëjnë asgjë të keqe. Ky pra ishte përfundimi i gjithë pjesës, mesazhi pra. Dhe ty shtëpia, vizatimi i fantazmës nga një film që keni parë, ose ashtu si që përfytyroni ata. Në përfundim, se cili vinxënës do të prezantoj dhe do të shpjegoj punën e ti. Punë të mbarë.